Edhe tani, dashur fëmijë, është momenti për gjegjëzën e hip, hip, hipit! Lëkurën si gëzof e kam, edhe mjallë të ëmbël jam, munë mes kam një bërtam, ma thoni emrin si e kam, si e kam. Të thëmë një pi, të thëmë. Dëgjo, po të asim vetëm një herë, jo, mos të thua shti, do të asonë fëmijët, sepse kështë emision për fëmijët. Ajde fëmijë, bravo, të usat të zgjuar janë këta fëmijët, more, e hopi. Po si ka mundësi, more, po si ka mundësi e gjithë me një herë, zdo lo gjithë, të lungë, të lungë, të gjithë, të gjithë, bravo. Të gjithë të gjithë të morë fëmijët të dashur, të gjithë, unë dhe hopi jemi këtu për ju, të lungë, e ishtë donja pjesë, sa po ke fituar një gjithë falas nga unë hipi, artisti më i madhë të gjithë universin. Lëkurën si gëzof e kam, e si shme dhe e mbël jam, munë mes kam një bërtam, emrin pjeshka unë e kam. Lëkurën si gëzof e kam, edhe mjallë dhe e mbël jam, munë mes kam një bërtam, emrin zonja pjeshke kam, pjeshke kam.